Në qershorin e vitit 1946, kryeministri shqiptar Enver Hoxha mbërriti në Beograd, i shoqëruar nga 10 personalitetë e shqiptare të kohës. Vizita 10 ditore do të konkretizohej me një marrëveshje të gjirobashkëpunimi mes Shqipërisë dhe Jugosllavisë, që në fund do të rezultonte një katastrofë për marrëdhëniet politike dhe ekonomike, kryesisht për Shqipërinë. Marrëveshja parashikonte ndër të tjera dhe krijimin e 6 kompanive të përbashkëta për zhvillimin e ekonomisë, pjesë të cilave do të ishte edhe krijimi një banke shqiptare-jugoslave që do të kreditonte projektet. E në listën e kompanive të përbashkëta ishin edhe Kompania Shqiptare-Jugoslave për Ekurudhat dhe Kompania Shqiptare-Jugoslave për Elektrikun. Por cili ishte plani fillestar për Ekurudhat? Deri në atë periudhë, Shqipëria nuk kishte asnjë Ekurudhë, por vetëm shina dekovilit e hershme që kishin mbetur si relike të luftës së parë botërore. Me krijimin e këtyre kompanive të përbashkëta shqiptare-jugoslave, ëndra e parë që lindë është ajo e ndërtimit të një rrjeti ekurudhor elektrik dhe jo më lënë ndjekës se si do të realizohej më pas. Një shkresë datës 8 dhjetor 1946 nga Beogradi drejtuar qeverisë shqiptare, vetëm pak muaj pas marrëveshjes Shqipëri-Jugosllavi, hedh dritë mbi faktin se si mund të ishte projekti i parë ekurudhor në Shqipëri. Ideja e një sistemi ekurudhor elektrik në Shqipëri frymëzoi edhe nga fakti se të dy vendet kishin ngritur një kompani tjetër të përbashkët për ndërtimin e hidrocentraleve për prodhim energjie elektrike. E në kushtet kur burimet ujore të Shqipërisë ishin të shumta, ndërtimi i hidrocentraleve mbi to do të krijonte edhe mundësinë që ekurudha shqiptare të furnizohej dhe të funksiononte me energji elektrike. Shqipnia që gjendet në jug të Jugosllavisë ka mundësi të bëhet një vend i përparuam, sepse ka një popull të zellshëm dhe të urtë për punë. Pasunitë e saj janë të mëdha, në male, bregore dhe ujna, e gjithashtu ka minera, det dhe liçej. Ujnat e Shqipnisë dërgojnë shpeshherë lirinë me vrullin e tyne të madh dhe të pandaluam, tu e përmyse tu e gjarrua çdo gjë përpara. Shqipnia nuk ka ekurudhën tokë të saj, e gjithashtu nuk ka lidhje as me Malë të Zi dhe bile as me Maqedoni. Lumi Shkumbin mund të elektrifikohet me rrjedhën e tij të sipërme, si pothuaj të gjithë lumenjtë e Shqipërisë. Tu e ngrit një pend që do jepte energji elektrike e Kurudhës në trasën e saj prej Orit në prej Elbasan, Kavaj, Durrës dhe do të lidhe me Tiranën, Krujën, Lezhën, Shkodrën dhe do të shkonte deri në Podgoricë. E Kurudha do të ishte me binar normal, vetëm një vështirësi do të ndjej prej Elbasani deri në Ohër. Projekti i propozuar parashikonte që Jugosllavia të sillte ekspertët të saj, të cilët më herët kishin treguar eksperiencë në ndërtimin e një linje ekurudhore 90 km për 6 muaj në Bosnjë. Nga ana tjetër, Bashkimi Sovjetik do të siguronte turbinat e nevojshme për elektrifikimin e ekurudhës, ndërsa fuqinë punëtore duhej ta siguronte Shqipëria. Çfarë dobie do të kishte Shqipëria nga kjo ekurudhë me binar normal? Nuk është nevojë të theksohet se me ngritjen e ekurudhës ngrihet edhe populli. Dhe mundësit për elektrifikimin e ekurudhës së Shqipërisë janë të tilla sa që në vend mund të thuhet se nuk do të nevojitej ekurudhë tjetër, mbasi këto janë shumë më të mira, më komode dhe shumë të përshtatshme. Në Durrës, me mira vullnetare dhe vullnetare, ndërtuesit e ekurudhës presin me padurim shokun e vet. Ja, po arrin komandanti. General Kolonel Enver Hoxhën e presin ndrejtori i punimeve të shoku Kamil Buxheli. Parakalon personeli teknik shqiptaro-jugoslav i Hekurudhës. Por ëndra për një sistem ekurudhor elektrik në Shqipëri do të arkivoj në Kryeministri. Marrëdhënia bashkëpunimit për ndërtimin e ekurudhave dhe hidrocentraleve do të niste me vrull të madh, po do të përballej shumë shpejt me tensionet e forta, me shpeshherë edhe me debatet të mëdha. Kompania përbashkët do të studionte opsionet për ndërtimin e hidrocentraleve, por në fakt, puna nuk do të avancionte. Ndryshe ndodhi me kompaninë e ekurudhave, që nisi punën për ndërtimin e ekurudhës së parë, asaj Durrës Peqin me gjatësi 44 km, që ishte nisur më herët nga italianet por ishte ndërprerë për shkak të luftës. Modeli i ndjekur ishte ai i Bosnjës i vitit 1946,
kur në një kohë rekord me aksionerinie do të ndërtoj linjën 90 km. Shqipëria do tentonte të krijonte të njëjtin model e të arrinte të njëjtin objektiv me Bosnjën, duke ndërtuar në një kohë rekord hekurudhën e parë. Por ritmet e kësaj hekurudhe do të ishin të avashta të zhvilluara me tensione të shumta mes shqiptarëve dhe sovjetikëve në një anë dhe jugoslavëve nga ana tjetër. Për ndërtimin e kësaj hekurudhe në Shqipëri kishin bërritur inxhinierë jugoslavë dhe sovjetik. Në fakt, tensionet në Shqipëri ishin reflektimi i tensioneve që kishin nisur të shfaqeshin mes Jugosllavisë dhe Bashkimit Sovjetik. Në shtatorin e vitit 1947 do të bëjë një mbledhje jashtëzakonshme, e cila do të gjirte në pa, arsye se pse kjo hekurudhë po vonoi që të përfundonte. Mbledhja kishte në fokus diskutimin e një raporti që kishte hartuar një ekip i posaçëm që kishte shkuar në terren, për të hetuar arsye se pse hekurudha nuk po avanconte. Deri në atë periudhë, ishin ndërtuar vetëm 3 km. Relacioni i kësaj mbledhje nxjerr në pa një tension të fortë mes shqiptarëve dhe jugoslavëve, ndërsa sovjetikët mbajnë anën e shqiptarëve në këto debate. Në diskutimet e saj pala shqiptarë do të pretendonte se vonesa e punimeve nuk kishte ardhur nga mungesa materialeve dhe fuqisë punëtore, po për shkak të mungesës së organizimit të punës në terren. Sipas palës shqiptare mungonte kontrolli dhe nuk kërkoi llogari nga drejtuesit e punimeve që ishin jugoslavë. Pas kësaj, u hapën diskutime duke filluar nga delegati shoqërisë inxhinier Hübner dhe prej të gjithë teknikëve jugoslav. Diskutimet morën formë serioze dhe grindjeje dhe paraqiteshin me kundërshtime apo mosmarrveshje mbi konstatimet. Në këtë interval merr fjalën inxhinieri sovjetik Gaidarov, i cili mbështet kryekëput konstatimet që bënte shoku QB mbi mungesën e kontrollit poshtë në punë. Ky i fundit deklaroi: "Unë nuk heq ndonjë fjalë për këto, si ta quajmë çorganizime apo ndonjë emër tjetër. Sidoqoftë ka plot probleme dhe fakte që janë shtruar drejtorisë për të tilla konstatime të metash dhe çrregullimesh në punë, sa mund të mbushet një volum i madh sa i Viktor Hugoit." Duke qenë që shpreha e përdorur për shokun në fjalë ishte ashpër dhe jo e matur në karakterin që kërkon një mbledhje, diskutimet u nxënë edhe më keq. Ngrihet me një inat i deleguari i shoqërisë dhe thotë se atëherë sipas shikimit të shokut QB, ne nuk pas kemi bërë asgjë dhe s'na mbetet për të qëndruar këtu. Një tjetër shok jugoslav, përgjesi i sindikatës që është dhe përfaqësuesi i qeverisë jugoslave, e degeneroi edhe më keq karakterin e mbledhjes dhe e hodhi në një vijë politike dhe krejt pa vend midis të tjerave, tha: "Nga diskutimet e sotme dhe faktet të tjera del qartë në shesh se këtu është një opinion i formuar se të gjithë nështetasit jugoslav që ndodhen këtu në hekurudhë sabotojnë punën." Duke qenë se këto ishin shpifje, ndërkohë që ai vazhdonte diskutimin, titullari i kësaj prokurorie, duke kërkuar lejen e fjalës, tërhoqi vëmendjen se diskutimi që shtronte i nalt përmenduri ishte krejt pa vend, basi në këtë mbledhje nuk u përmend asgjë në këtë drejtim, dhe se nuk është vend që në mbledhje për shikimin e punës të shtrohen bisedime të shtremta të vijës politike të dy popujve. Të njëjtën goditje bëri dhe inxhinieri sovjetik Gaidarov, i cili e ftoi që të pushonte diskutimin e tij, duke qenë se mbledhja mori një tension nervozizmi. Delegacioni shqiptar asistoi në stadionin Dinamo ditën e paradës sportistave sovjetikë. Kryetari i qeverisë sovjetike, generalissimi Stalin dhe general kolonele Merocha. Ky relacion tregon tensionet e ashpra mes jugoslavëve dhe shqiptarëve, një tension që buronte nga prishja e marrëdhënieve mes Titos dhe Stalinit, që reflektoi në pozicionimin e Shqipërisë në anën e sovjetikëve e në fund edhe tek projektet konkrete. Në korrik të atij viti, Merocha kishte vizituar Moskën ku takua me Stalinin, kundër të tjera, kishte arritur të merrte edhe garancinë e nevojshme për financimin e projekteve. Me shumë debatesh dhe ngjecësh punimesh, projekti i hekurudhës do të realizohej në nëntorin e vitit 1947, kur edhe u bë inaugurimi i saj. Ky segment hekurudhor përbëi prej 6 stacionesh të rinj, duke filluar prej portit të Durrësit, për të kaluar më pas në Golem, Kavaj, Lejkaj, Rogozhin dhe Peqin. Një nga veprat e artit më të rëndësishme në këtë hekurudhë ishte tuneli i Rogozhinës me gjatësi prej 390 metrash. Në fjalimin e rastit të mbajtur në ceremoninë që u zhvillua në Durrës, Hoxha përshëndeti punën e 30.000 vullnetarëve dhe 3.000 teknikëve dhe punëtorëve që kishin punuar 16 orë në ditë për përfundimin e veprës. Gjatë punimeve humbën jetën 18 vullnetarë, të cilët u shpallën dëshmorë. Por edhe pse zyrtarisht u konsiderua si një sukses,
Historia e panjore e kurudhës së parë shqiptare u shoqërua nga një sër problemesh. Mënyra se si ishte ndërtuar kjo e kurudhë e bënte atë të rrezikshme dhe nga ana tjetër, shpejtësia e trenave nuk arrinte vetëm deri në 50% të shpejtësisë. Kjo evidentohet nga studiuesit Ilias Fishta dhe Benjamin Toçi. Përgjithësisht, pajisjet për hekurudhën me të cilën u furnizua Shqipëria dhe u përdorën për linjën Durrës-Peqin ishin të vjetra, të konsumuara fizikisht dhe të papërshtatshme. Si pasojë në shfrytëzimin e kësaj hekurudhe, shpejtësia e trenave nuk arrinte vetëm 50% të shpejtësisë normale dhe në një gjatësi prej 12 km hekurudhë, qeveria shqiptare u detyrua të bëjë zëvendësimin e plotë të shinave, pasi trafiku në këtë pjesë ishte i pasigurt. Për këtë qëllim u deshën shpenzime të mëdha plotësuese, që nuk ishin parashikuar në planin ekonomik dhe në buxhetin e shtetit. Me 23 nëndor, mëse 50.000 vetë nga populli i kryeqytetit të mbledhur në miting shprehin urrejtjen e madhe kundër klikës fashiste të Beogradit, e cila duke zbatuar besnikërisht udhëzimet e patronëve amerikano-anglez, denoncoi patulpsisht traktatin e miqësisë dhe ndihmës reciproke në mes të Shqipërisë dhe Jugosllavisë. Ky akt, thot shoku Spiropano duke fol në emër të Frontit Demokratik, nuk është gjë tjetër veç se kurorëzimi i tradhtis dhe qëllimeve të tyre armiqësore ndaj Partisë, Popullit dhe Republikës sonë. Por problemet nuk u konstatuan vetëm në aspektin teknik, por edhe njerëzor. Në vitin 1949, kur Jugosllavia ishte përjashtuar nga aleanca partive komuniste, dhe kur në Shqipëri nisi përplasja e madhe mes komunisteve shqiptar dhe atyre për Jugosllav, në hetime dhe arrestime u përfshin dhe disa prej personave që kishin punuar në Ekuru. Në një relacion të vitit 1949, evidentohen një sër ngjarje që kishin ndodhur gjatë ndërtimit të Ekurutës, të cilat, sipas hetuesve shqiptar, nuk ishin aksidente rastësore për planet të mirë menduara sabotimi. Në listën e ngjarjeve të ndodhura përmendeshin djegja barakave ku banonin punëtorët e Ekurudhës në qershorin e vitit 1947, për të cilën ishin arrestuar dy punonjës jugosllav. Po ashtu si sabotime kategorizoheshin dhe përplasja e trenit me vagon që shkaktoi një dëm prej 260.000 lekësh, dhe një aksident tjetër që kishte shkaktuar dëmtimin e 4 vagonëve, apo dhe ngjarjet e tjera të punës. Për këtë qëllim, një grupi punojnësve të mëparshëm të Ekurudhës mes tyre dhe një grua u arrestuan dhe u ndëshkuan me akuzën e rëndë se kishin bashkëpunuar me jugosllavët për të sabotuar Ekurudhën e parë shqiptare. Partia, komandanti i besojërinisë heroike të vendit tonë, ndërtimin e të dytës vijë Ekurudhore që do të lidhë Durrësin me kryeqytetin, një nga aksionet më të mëdha që parashikon plani i shtetit për vitin 1948. Hekurudha e dytë në Shqipëri ishte ajo Durrës-Tiranë, me gjatësi 38 km. Punimet filluan nga Shkozeti me 11 prill të vitit 1948. Në këtë vepër morën pjesë dhe vullnetarë të Partisë së Rinisë Komuniste Bullgare dhe Jugosllave. Në mesin e punimeve u prishën marrëdhëniet me jugosllavët dhe këta të fundit u konsideruan sërish si sabotator. Agenti kryesor Hysen Sejdini, duke dhënë llogari. Prokurori i popullit, Major Bexhet Mema, mbasi bën një përshkrim të ullësishëm mbi qëllimet e poshtra të trockistave jugosllav dhe mbasi paraqet aktivitetin e secilit të akuzuar, kërkon dënimin e tyre sipas fajit të kryer. Pas mbrojtjes të avukatërve, gjykata e lartë ushtarake dha vendimin kundër agentave në shërbim të trockistave jugosllav. Për agentin Hysen Sejdini, që doli organizatori kryesor i këtij grupi, dënohet me vdekje. Të akuzuarit e tjerë, sipas fajit të kryer, parashikohet dënimi i tyre që nga 20 vjet e poshtë dhe dy prej të akuzuarve për mungesë prova bindëse deklarohen të pafajshëm. Minatori Sadik Sinani ngul gozhdën e fundit. Në këtë qasë përfundimtar, ata i shtrëngojnë dorën inxinjerit sovjetik Valeri Gajdarov, që në ndimën dhe kujdesin e ti të çmuar, është zhvilluar çdo punimi ndërtimit e Ekurudhës. Punimet vazhduan në mbikëqyrjen e inxinjerëve sovjetik. Gjithsej, 29.000 të rinjtë të reja nga gjithë Shqipëria dhe 1.400 teknikë të kualifikuar morën pjesë në ndërtimin e kësaj Ekurudhe. Dy nga veprat më të rëndësishme në këtë segment ekurudhor ishin tuneli rashbullit 212 metra dhe ura e Erzenit 91 metra e gjatë.
Edhe në këtë linjë hekurudhore, punimet u kryen pa mjete teknike të modernizuara dhe me krapune nga aksione me goditje të përqendruar në mënyrë vullnetare. Hekurudha Durrës Tiranë ka një rëndësi të madhe ekonomike për vendin tonë. Në anën e hekurudhës shpejtohet transporti i maldave, i materialeve, i pasagjerve, duke eliminuar kështu një numër të madh automjetesh të cilat do të shërbejnë në qendra të tjera. Gjatë regjimit komunist, ndërtimi i hekurudhave ka qenë një proces që ka vijuar me intensitet. Në dhjetor të vitit 1950, përfundoi ndërtimi i linjës hekurudhore Peqin Elbasan me gjatësi 33 km. Më pas, në 1 maj 1963, përfundoi hekurudha Vor-Laç me gjatësi 30 km. Në dhjetor 68, përfundoi hekurudha Rogozhin-Fier. Në mars 72, përfundoi hekurudha Elbasan-Librazhd. Në mars të 74-s, përfundoi hekurudha Librazhd-Porrenjas. Në marsin e vitit 75, hekurudha Fier-Balç, në korrik 1979, hekurudha Prenjas-Gurikuq, në prill 81, hekurudha Laç-Lezhë, në nëntor 81, hekurudha Lezhë-Shkodër, dhe në janar të vitit 1985, përfundoi hekurudha Shkodër-Bajs, Hani-Hotit, që bëri të mundur lidhjen e rjetit hekurudhor shqiptar me rjetin hekurudhor ndërkombëtar. Në tetor të vitit 85, përfundoi hekurudha Fier-Vlorë, ndërsa në tetor të vitit 1987, përfundoi hekurudha Milot Rreshë 25 km. Ky segment tashmë nuk ekziston pasi mbi trasin e saj është ndërtuar autostrada Milot Kukës. Të dhënat statistikore dëshmojnë se në procesin e ndërtimit të hekurudhave kanë marrë pjesë më shumë se 400.000 vullnetar, nga të cilët 170.000 ishin vajza dhe gra.